Besoj që shumë shtete me një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik nuk kishin me pas luksin apo komoditetin që të qëndrojnë më tepër se 14 muaj pa institucione, në veçanti Republika e Kosovës, e cila është duke ballafaquar në sfida të shumta, qoftë natyrës politike, integruese, ekonomike, sociale, por edhe psikologjike që nuk kupton imazhin e saj. Prandaj besoj që është një kosto që do të paguhet edhe në të ardhmen, sepse efektet negative të këtij vakumi institucional apo të mungesës së institucione do të jenë në dimensione të ndryshme dhe kostja do të bartet ndoshta edhe tek gjeneratat e tjera. Fakti që kemi pas një pezullim nga Bashkimi Evropian, fakti që nuk kemi pjesë ndarjes së mjeteve apo të fondeve të destinuara për Ballkanin Perëndimor, fakti që nuk kemi pas ratifikim të shumë marrëveshjeve me rëndësi ndërkombëtare, vërtet gjeneron në veti efekte zinxhirore negative, por dua të besoj që do të kemi një qasje përkundryshe, do të punohet që institucionet të jenë sa më shpejt, përndryshe nëse vazhdohet me tutje që lufta të jetë e orientuar vetëm për pushtet dhe pozita sa më të larta dhe jo për shtet dhe për qytetar apo për interesa të tyre, na presin sfida të shumta dhe vërtet do të jetë shumë e vështirë për t'i përballuar, por definitivisht jemi duke përjetuar efekte negative, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin politik, integrues, social, po mbi të gjitha psikologjik dhe integrues, sepse jena në një kohë mjaft dinamike ku vërtet shtetet e ndryshme janë përkundër sfidave me të cilat ballafaqohet e kanë kuptuar që jemi në shekullin e industrializimit, një shekull i digitalizimit dhe në Kosovë në mungesë të një vizioni drejt ardhmërisë, shumë më tepër mirë me të kaluarën sesa që kemi themi qasje proaktive drejt ardhmërisë. Dhe ky do të jetë vërtet një moment që duhet vërtet na prek në zgjedhje gjithë neve.